Mes gjelbërimit peneluar nga një dorë e padukshme mjeshtërore, mes kodrinash kredhur në dalgëzime ulishtesh, ashtu vjezuar me sinor që i parisesh, ngrihet një qytese gurt kullash mesetare, diku në lartimet e natyrës e papërsërisshme të Toskanës. Është një përall, është një ëndër, është një vërtetësi. Mrekullia natyrore duket sikur sheh me xhelozi përallën e kullave njerëzore, por ashtu bashkëjetueshëm, pas sa e sa shekush betejë shkatrimtare midis natyrës fuqiplot e kullave njerëzore, vijon pajtimi i gjelbërimit përqarkues dhe gurit të qellëzuar. San Gimignano ngrihet në 334 metra lartësi, duke dominuar kolet Valdelsan. Është një vendbanim i hershëm etrusk që ka marrë emrin nga peshkopi i shenjtëruar i Modenës. Legjenda rrëfen se aty nga shekulli 6, shenjtori modenez shpëtoi gjendjen e vendbanimit nga gjakderdhja e hordhive barbare. Mëtej qyteza u pasurua fal ullës tregtare të frankëve që kalonte ndan San Gimignanos, Sienës e një numri vendbanimesh të tjera toskane. E ashtu si kudo gjetk në Toskan, edhe në qytezë morën hov artet e bukura. Kishat, pallatet e manastiret zunë të zbukurohen me vepra të mrekullueshme arti. Po begatia e qytezës mori fund me rënin e rëndësisë së ullës së frankëve, e kështu në qindvjeçarin e 14, pas dy shekush mirëqenie, San Gimignano humbi pavarësinë e vet, duke u vënë në mbrojtjen e qytetit të fuqishëm të Firencës. Duka i Toskanës ndaloi me një dekret të veçantë zgjerimin e mëtejshëm të qytezës, gjë që i ruajti kishat, shtëpitë dhe kullat e San Gimignanos nga shkatërimi. Syri të rok fusha dekorative e vende-vende shtëpiza pastorale, ku të udhërëfen vargëzimet e qipariseve simbolike të kjantit. Nuk janë pemë të trishta që paralemërojnë banesën e prejes e amshuar. Janë pjesëza të një pejzajit të mrekulishëm piktorik që rallë kujt mund t'i largohet në njëherë nga mendja. Porta San Giovanni, një port që të ndan nga bota e gjelbërimit e të shpije drejt botës e mesjetës. Ngrehinat e rrugës San Giovanni dhe një kull atje tej duket sikur të përcjellin në kohëra të shkuara. Veç vitrinat e shitorëve të largojnë për një hop nga surrealia. Një kishë zëngrihej dikur atje ku hapet porta jugore qytetit. Një këmbanare të kujton ende ngrehinën e një herë një koshme të kishës Madonna dei Lumi, rënuar një shekull më parë. Teksa tundimi të çon drejt pamjesh të tjera befasuese, që duket sikur fshihen pas këtij preludi poetik, nuk mund të mos ndalesh aty faqe Arko dei Beçi dhe kullave Beçi e Kunjanezi, ngritur në qindvjeçarin e 13. Piazza della Cisterna, një shesh piktoresk rrethuar nga ngrehina mesetare, që shpalosin larmin gjyrash e stilesh arkitektonike. Sheshi e ka marrë emrin nga pusi në formë tetëkëndshe që hapet aty në qendër të tij, ndërtuar në vitin 1346. Kulla e Djallit. Legjenda tregon se teksa kthehej nga një rrugëtim i gjatë, zoti i kullës pikasi se ajo kishte vijuar të lartojë përgjatë mungesës së tij. Nuk kishte si të mos i vishej i djallit kjo bëm e padëgjuar, dhe kështu kulla mori emrin Torre del Diavolo. Lulet që zbukurojnë balkonin e vogël të katit të parë, të kujtojnë se banorët e sotëm të kullës duket sikur duan të zbusin sadopak emrin e frikshëm të ngrehinës. Në anën tjetër të sheshit ngrihet Palazzo Tortoli, që të mahnit me thjeshtësinë e fasadës në ngjyrë të bardhë të kuqe, ndërtuar në stilin gotik e që të shtihet ndërmend stilin arkitektonik të ngrehinave të qytetit fqinjit të Sienës. Dikush ulet në shkallarën e pusit, haruar në një ndjenjë paqësie dhe intimiteti. Dikush kërkon të kundroj qoftë edhe për pak çaste magjinë sugjestionuese të kullave hirënda që mbyllin horizontin e sheshit. Diku edhe zogjt sillen fluturim të përqar kullave, si për të marrë pjesë edhe ata në këtë mrekulli gjithëmbështjellëse. A është qyteza e sheshëve?
a është qyteza e kullave, apo e të dyjave një herazi, sheshet ndjekin njëri tjetrin hishëm si ruazat e të njëjtit gjerdan. Kullat kundrojnë njëra tjetrin krenarisht si copsat të së njëjtës histori. Aty pranë, veç disa hapa për te Piazza della Cisternës, shpaloset sheshi i Duomos. Katedralja della Collegiata, ngritur në qindveçarën e 12 dhe rinovuar në shekut e më vonshëm, Palazzo della Podestà, ku dikur banonte sovrani qytetit me familjen e tij. Mbi të lartohet kulla Rognosa, 51 metra e lartë, ngritur në shekullin e 13. Askush nuk mund të guxonte të kalonte për masat e Rognosës. Veç Torre Grossa e Pallatit të Bashkisë aty pranë e dominon paksa kullën e paprekshme. Kulla është 53 metra e lartë. Obori i vogël i Bashkisë me pusin që të kujton Piazza della Cisternën. Një lozhë me dy linja harqesh gjarpëron gjerë në murin e bashkisë. Është e ashtu quajtura lozha e gjyqtarit, ku në kohra të hershme jepeshin vendimet gjyqësore. Të bie në sy freskët e pikturuara aty nga fillimi i qindveçarit të 16. Sheshi Pekori, aq tërheqës për intimitetin dhe akustikën e tij të mrekullueshme. Lozha me harqet e saj dhe ngrehinat mesetare rreth e rrotull krijojnë një ambient poetik. E këtu nuk mungojnë as muzikanti dhe kërcimtare e vogël që sillet për qark e për qark në tingujt magjik të flautit. Rrotullimet e vajzës dhe piruetat e siluetave, diçka e përbashkët, diçka magjepsëse, diçka që shkon për te kohërave. Largohemi nga atmosfera ëndërore e sheshit, dy kulla binjake pushtojnë qiellin. Për te shekush përcillet legjenda se familja fuqiplot e Salvuçive ngriti dy kulla që së toku ishin më të larta se kulla Rognosa, e veç kështu mund të shpalosin në lartësi pushtetit tyre. Kullat pushtojnë qiellin kryelarta mbi Piazza delle Erbe e të krijojnë ndjesinë e kullave më të larta të qytetit. Salvuçët ju imponuan siluetave qiellore me kullat e tyre binjake, duke ju mbijetuar edhe vetë rënimeve të qindra vjeçarve. Largohemi për një hop nga madhështia mistike e kullave, për të ndjekur madhështin hyjnore të shenjtorve të San Gimignanos. Kisha Sant'Agostino, një ngrehin tipike e stilit gotik. Bien në sy dritarët e larta e të ngushta në pjesën anësore të kishës. Në brendësi spikasin pikturat të rilindjes fiorentine dhe altari i bardhë ku prehet vetë Sant'Agostino. Një kishë që të mahnit me thjeshtësinë e linjave të saj arkitektonike. Nuk mund të largohesh nga San Gimignano pa vizituar shtëpizën e Santa Finas, shenjtorës që u shua në të hyrë të 15-ave. Legjenda tregon se San Gregorio paralajmëroi vdekjen e saj të afërt. Një shtëpizë e thjeshtë që ndoshta kontraston me madhështinë e lartimeve qiellore, por që një herazi të kujton nga dhjimin e plot fuqisë shpirtërore. Dielli i ka zënë vendin gris mbizotruese, duke ngjyruar në prari të mbijetuarat e qindra vjeçarëve. Një herë një kohë ishin 72. Kanë mbetur veç 14, dhe piruetat i ka përcyen shekut diku në kodrinat e blerta të Toskanës, në një valz të pambarim të gurit qiellor.